simi i shkrimit të shenjtë Letra e apostullit Pavli drejtuar Hebrejve, kreu 2. Prandaj tuhet ne më te për tua vëm avëm veshin atyre që të gjuam se mos shkasim do një her. Sepse nëse doli e vërtet fjalla që u fol me anë të hengjive dhe gjdo shkelje porosie e mos dëgjim mori shpërblim të drejt, atëherë si do të shpëtojmë ne në mos u kujdeshim për një shpëtim kajqë të madhë, i cili pas i zurit të flitet prej Zotit u vërtetua ndërne prej atyre që e dëgjuan edhe Zoti dëshmonte bashkë me shenja i me çudira e me çdo lloj fuqish dhe me ndarje dhuratash të shpirtit të shenjtë sipas vullnetit të tij sepse nuk e vuri nën pushtetin e engjëve botën që ka për ta ardhur për të cilën po flasim edhe dikush dëshmoi diku duke thënë ç'është njeriu që ta kujtosh apo i biri njeriu që ta vështrosh e bërë pak gjë më të ullët nga engjit, me lavdije me ndere kur u atë dhe e vure për mbi punët e duarve të tua. Të gjitha i vure në në kembët e ti, sepse pas i vurit të gjitha në, në pushtetin e ti, nuk las gjë pa vënë në, në pushtetin e ti, po tani nuk i shoj me në të gjitha të jenë vënë në, në pushtetin e ti. Por i suin që ke bërë pak gjë më i ullët nga engjit e shohim, prej pësimit të vdekjes të kurorëzuar me lavdije me nder që me hirin e perëndis të provon të evdekjen për të gjdo njeri. Sepse i duhe i ati, për të cilin janë të gjithë dhe me antë të cilit u bënd të gjitha, duke prurë shumë bi në lavdi, të bëj me antë të pësimeve të përsosur kryetarin e shpëtimit të tyre. Me qënë se edhe ai që shinteronë, dhe ata që shënjtërojnë janë të gjithë për njerit, shkak për të cili nuk të rëpërohet të t'i quaj ata vëlezër duke thënë. Do të rrufej emrin tëndë vëlezërve të mi, në mes të kishës do të të t'ilavderoj. Edhe prap, unë do të kem shpresën ti me natë, dhe përsëri, ja unë dhe djemët që më dha përëndia. Edhe me qënë se djemët kanë marë pisë prej mishë i e gjaku, edhe a i gjithashtu mori pjesë prej po atyre gjerave që të prishme me antë vdekjes atë që ka pushtetin e vdekjes do me thëmë djalin. Edhe të shpëtoj të gjitha ta të cilët për frikën e vdekjes ishin gjith jetën e tyre në në Sepse me të vërtet nuk këndihmon e engjeve, po farës Abrahamit të ndihmon. Prandaj duhej të njante në gjithë shka vëlezërve që të bëhej kërë e prifti dhemshur dhe besnikë në punët që kanë të bëjnë me përëndin që të bëj falje për mëkatet e popullit, sepse me atë që pësoj vetë kurunga, mund të ndihmoj atyre që ngjiten. në rubrikën Letzimi shkrimit të shenjë ndoqët Letra e Apostol Pavlit drejtuar Hebrejnë Kreu 2